Ndonëse të miratuara që në dhjetor dhe të parashikuara për të hyrë në fuqi nga 1 janari masat për paqen fiskale dhe fshirjen e detyrimeve tatimore e doganore për bizneset mbetet ende të pazbatuara në praktik. Arsyeja kryesore është mungesa e akteve nënligjore që duhet të konkretizojë zbatimin e tyre. Ministri i Financave Petrit Malaj deklaroi se procesi ka vonuar për shkak të konsultimeve dhe negociatave partner ndërkombëtar, të cilët kanë shprehur rezerva ndaj disa elementeve të paketës fiskale. Sipas tij, aktet nënligjore janë në faza përfundimtare dhe pritet të publikohen brenda muajit maj. Për sa i përket akteve nënligjore, ato janë drejt fazës finale të tyre. Unë besoj që shumë shpejt do dalim me aktet nënligjore dhe me udhëzimet përkatëse për sa i përket qoftë paqes fiskale, qoftë fshirjes së detyrimeve. Ka qenë një periudhë në cilën ne kemi diskutuar dhe kemi negociuar me organizma ndërkombëtar për aktet nënligjore, ashtu siç bëm edhe me ligjet në vetvete, kështu që besoj që shumë shpejt do dalim me këto akte nënligjore. Në të njëjtën dalje, pas mbledhjes së qeverisë, Malaj njoftoi edhe një zhvillim në fushën e sigurimeve shoqërore. Sipas tij, është ratifikuar marrëveshja mes Shqipërisë dhe Polonisë për njojën e kontributeve, një hap që prek drejt për drejt diasporën shqiptare. Në mbledhjen e sotme të qeverisë është ratifikuar marrëveshja midis Republikës së Shqipërisë dhe Polonisë për sigurimet shoqërore. Është një propozim që vjen nga Ministria e Ekonomisë dhe Inovacionit. Kjo është marrëveshja e 21 nga nismat që ka ndërmarrë qeveria me vende ku ka diasporë të shqiptarëve jashtë territorit të Shqipërisë. Qeveria shqiptare mbetet e angazhuar që të vijojë me ratifikimin e marrëveshjeve të ngjashme në gjithë ato vende ku ka diasporë shqiptare prezente. Ju faleminderit. Ndërsa për sa i përket negociatave me Greqinë për njojjen e ndërsjellë të pensioneve, thotë se po zhvillohen diskutime intensive. Ne jemi besim plot që do ta konkludojmë një marrëveshje të tillë. Megjithatë, siç thash, është një marrëveshje që ka një intensitet të lartë negociatash, kushtesh që po diskutohen për shkak edhe të numrit të madh të shqiptarëve që kemi në Greqi. Qeveria miratoi gjithashtu një akt nënligjor që lidhet me kërkimin shkencor si pjesë e përmbushjes së detyrimeve në kuadër të kapitullit 25 të negociatave me Bashkimin Evropian që lidhet me shkencën dhe kërkimin.